para disa viteve jam ndarë me ish gruan, e kem një femi se bashku 10 vjeq, por femia jeton me mua se jam kam marë problemi është se që disa vite ende s'kam takuar një person që me tërhek për ta fillu një lidhje të sinqert. Përshëndetje. Jam një mashkull mbi 30 vjeq, jetoj në Perëndim, për momentin jam në Kosovë. Para disa viteve jam ndarë me ish gruan, e kem një femi se bashku 10 vjeq, por femia jeton me mua se jam kam marë problemi është se që disa vite ende s'kam takuar një person që me tërhek për ta fillu një lidhje të sinqert. Mirë po tash familja po me japin shumë presion për mu martu. Por unë vetë nuk po kam guxim me marë një hap të tillë sepse diçka brenda në shpirt me ka hy një pasigurin ndaj femrave. Muë me duket disi vetja kam mbet mrapa me këtë ritem të jetes, sepse disa femra që kam njoftuar me duken shumë të degenerume. Sepse unë vetë nuk po them që jam perfekt, po, jam i përkushtum në femjun tim, në pun edhe nuk dal shumë. Por nuk ndihem keq me këtë jetë që e bej sepse qëllimi im ka qenë femia morit shëndosh, edhe me u eduku në mënyren me të mirë të mundshme, e këtë qëllim gati e kam arritë. Por këtu në Kosovë kam mendet edhe 2 javë, muë me ka humbë durimi sum po i duroj të familjes, me ik nuk mundem sepse të gjithë e din sa kam pushim, plus fëmia ka shumë qef me nejt në Kosovë. Jam ra në halë, zdi nuk me kuptojnë që unë vendos për jetën time, sepse me thonë në ta dojmë të miren, apo në dojmë me të pa mirë eti. Por unë ju them nuk du me mi imponu gjerat në jetën time, por prap nuk kuptojnë.